Unë atë në këtë rol, nuk isha 60 kile. Po me një durim të jashtëzakonshëm, sepse kjo ishte një grua, më thënë, fukara. Po, po. Me një jetë shumë të varfër në familje. Edhe unë isha, si që jam të sheshtë të ndosh. Edhe më duhet, më deshte maja një dietë, këtë arjena të peshë. Për sa ko? Për një muaj. Për një muaj? Po, për një muaj. Po, s'keni ngrënë gjëfare një muaj? Po, jo, gjerat vogla, gjerat kështu sa të bajtë somakun. Dhe arrita. Me vullnet që njeriu qas arrit. Edhe duhet të arrit tashi, po tashi nuk ecin, tashi është lëvizja që po pengon. Jeni elegante dhe bukur gjithmonë dhe në çdo kohë. Vitet i mbani kaq bukur. Pra çfarë nuk bën aktori, ja kam fjalë kështu edhe nga ana jashme për figurën. Po.